Mirë më njës, një, dy, erdi ora për të bërë pak yoga. Kjo është dritarja ime. E hap këtu, dhe mund të shikosh jashtë të qëfar ka. Ja, tak, dhe shikon qjelin, shikon një pemë u liri në fakt. Kurse këtej për para, është dera e qadrës time. Kje hap, ka zinxhirin këtu, dhe shikon pamjen për sot. Një u lishte. Këtu jashtë, janë këpucët e mija. Kurse kjo këtej, jam unë. Unë jam Juli. Kjo është dita e gjashtë e udhëtimit tim nga jugu i Shqipërisë deri në veri të Shqipërisë. Ju jeni duke parë emisionin Aventurat e Julit. Po ecim pra në këmbë, jemi nisur nga Qafbota dhe do mbërrim deri në Vermosh, mbase pak më lart akoma, ku është pika më veriore. Mbrëm, mbërrita në një fshat të Delvinës, i quajtur Bajkaj, fshat legendar, se s'ka ndodhë asgjë e rëndësishme këtu, veç në i luft në një ku i dihet, edhe dola jashtë fshatit rreth 200 metra, akoma dëgjojmë pulat për shembull tani në mëngjes, që po kakarin, edhe e vura çadrën time, mendova të vija atë gjën këshu, atë krevatin magjik, por më tha një burr, do të han uqri, tha, ka uqër këtu, ka malukat, tha. E them vërtet më trëmba. Unë nuk jam njeri që trëmbem zakonisht, jam goxha djal, siç thotë dhe mami im. Po është ujka i, të haj edhe të merr jetën, nuk është se të pickon pak në këmbë dhe mbaroj aq. Kështu që thash, ti jemi sigurt, po vë çadrën time, të paktën në çadër, na që është e mbyllur kështu. Ke një siguri më të madhe, mendon se sikur nuk do të haj asgjë, nuk vjen dot asgjë brenda. Ju pëlqen dritarja ime? Shikoni këtu. E hap këtu, diku e lidh atje lart, jam me këtë, e lidh me këtë gjë. E hap dhe shikon. Nëse nuk do, thjesht e lë pak hapur, kështu që futet erë, se pastaj po së fut dhe oksigjeni brënda, çdo bëjmë. Sot kemi një rrugë mase të gjatë, mase të shkurtër, varet. Vendosa që ta marr qet udhëtimin. Dhe me të parë e me të bërë, pak nga pak. E ja të zgjohemi. Një pyetje e rëndësishme. Kur zgjohesh në mëngjes, duhet hash një herë bukë, me që e hanë në mëngjes apo zgjohesh edhe pastaj ti lash dhëmbët që të jenë pastër më mbrapa, apo la një herë dhëmbët edhe pastaj ha bukë? Si bëhet? Unë hëngra sardele, prapë sot. Këto sardele të jam bërë kënaqi, i merë kaqë edhe ha ngopesh. Turpi botës me janë ngris pantallonat atje ku nuk duhesh ngrisur. Bo. Të bëj një fotografi këtyre dhive, usta. Sa dhike? Ja, këtë 3-4 copa? E. A, mirë jatë. Si vetë? Si. Opa, Juli. Ja, të bëmë tje. Nga Borshi. Bëni këtë, si jeni? Me dhimi rëni, ja? Kanon që këbër e kjeta, s'kana. Në gjeni noj, le kanon. Pa që lek, lurë. Nojnë qumë është pak të në. Po na i pik qumë. Mirja bëni, po si është ti në këtë e të rëdita? Si në kohë. Kretë kanë njërë të në këtë. Plejtë, këtë e në bajka tjeni ju, a? Shë. Po ka dhe rini se luani futbol di atje? Djelmëri. Po, i se ata, elishesët e ata. Zbëjnë ata, smarën vesh, a? Ska e këtë jenë ata. I të fare. Po qëto të rinje këtu, pëse s'mjellë në një gjëja, ja, peme, kështu, u linje, gjëra? Nuk u duhen. Po si su duhen, se jeton njeri u me... Jo, po vejnë në Gjermani. Me gjasht... Po qdo bëjnë Gjermani? Tiri jetë Gjermani. Po, kur i marrën vetë, shi, dhine, kanë, njës dregdak. A, se do njeri me këtë dhe. A është vend i bekuar ki të pasu dhe dhe. Êshtë? Ki është vend me nëmë, për kohë. Që që ka patë, që të njohur ka patë Bajkaj, që ose njohë? Që të njohur Bajkaj ka që një fermë, njërzit ka që të mledhur në zotra. Kanë që, në? Pa të mledhur njërzit, vële, qemër, lebër, e vëgjitër. Do në sjeni këte ju? Po këte jam. Me urgjinë, thamë, që dërsa janë të tërë vëlehër e qemër? Po si urgjinë jam në Golomi. Në Golomi? A Golomi të Pelenës?
Se ka golem çdova. Na golem ju veleshit. Na li visa po jeli djuar. Do kaloj andaj po se kam djuar akoma. Ashtu ë. Ja. Po tër ditën me këto dhjetëri. Ju më vetë se ja vën çike vetë shtrihen se. Ai lë kështu ë. Ju më i fut brenda. I fut brenda. Ë. Po ti shi lë pangren. Po jam hëndër. Sa harmë. Po ato hëndër, po ç'bëjnë ditë kur s'han? Nuk hanë tërë ditën? Po hanë dërë një pasaj. Po hanë dërë një me dërë një. Po ju si këtë mënë në një kësu, ha? Ja, ja. Në një Gjermani e anë, ja. Po për mja ti kur janë, po? A ka një këtë tërë, ka në vetë. Na plejt bje një këtu. Mirë ja, bërë. Na plejt e garkë. Na ruam shumë, nuk e ditë që ruam ka shumë. Sa vjeqë? Jam 80. 80 mirje, që është rove shumë. Ja dhe dhejtë. Po si mira i dhe dhe? 80 mira? 80 i ri akoma, që është. Që 15 vjetë pension ke hengër, i gjithë. O, ka shërë një kam 20 vjetë ja u. 20 vjetë? Se mërë që është dole 20 vjetë pension? Po doa. Po na dole si, që kur i nëzjerë më 20 vjetë pension? Isha dhe se. Ke qenë me shtetin? Ke qenë oficer, si është? Që banë mërë të oficer? E dole 20 vjetë pension? Ua. Dalëm dhe nëtë se sloj, i bjetë për 30 vjetë dalë dhe u më pension. Dhe pasion. Vjen raba, vjen raba. U delë pensioni këtu në fshata, po? E shë në dalë. Da po thuajnë dhe në dilë të smanim dhe i thuaj, e? Pensioni janë këta dhe bërë. Na i duam i lache. I ka mosha këtu, po? I duam i lache, më i lache. Jo me pensione, jo me diabete, jo me probleme shumë, da. Po të dhe i vjeqë, da shkajti është dhe i ri. Nuk do t'jem zorkat. E ke t'gjuar zorkat e ne? Kam t'gjuar, mërë, kam t'gjuar. U të qua se janë njeri akoma. Po fëmirja të vjena, zvjena. Vjena. Vjen, në vitri. Vjena, dhe zoko. Në kur kam po shqipë. Mirë, dhe. Mirë, dhe. Është drek, dhe sot vendosa të qetësojmë. Pse stresojmë, s'ka nevoj për stres. Çdo gjë qetë, bukur, thjesht, me leze, dola një gjyro, takova një burë. Që ullur atje, ishte lën 10 vërdal, po dritë një cigare, fliste qetë, bukur. Pse ti kemi vrapë ku, është, do ullim këtu, kam gjithë to gjyra edhe, kam marë çantën, kam marë sa gjyra në çantë të cilat si përdorë, si për shumë kjo punë e kubit. Kubin e kam përdorur 3-4-5 herë, edhe aqë, do thuash ti që ti se bën shpejt, që rëndë si ka, si puna udhëtimit, edhe udhëtimi pse ta bësh aq shpejt, e bën avash avash, nuk është e thënë si kubi, ka ca në televizor, që bëjnë për 5 sekonda, e, i japën, bam, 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 kështu e bërë, jo, jo, jep i avash avash, s'ka asë një rëndësi, dhe po ta bësh udhëtimin avash, nuk thot njëri pse i këti nga ajo derin Palavli, nga Palavli janë Kopaçez në kudi nga do dalim anej në Bajkaj, pse i re avash avash, mund ta bësh avash avash, mund ta bësh, mase, do rria dhe këtu, po s'kam që bëjnë mes të ullishtes, do rria këtu tërë ditën, edhe do luaja për qef. Kam dhe panallonat që duhen qepur, se janë ngrisur në 100 vende. Më vijnë pak të vogla këto panallonat, shumë të bukura janë, më i kam qef. Po më vijnë pak të vogla. Shikoj si janë ngrisur këtu, janë ngrisur këtu, janë bër. Jam bër më vlla. Jam bër si ata papara, jo se kam bër. Edhe kështu ka lezet jeta. Nuk ç'ti bëjmë tani. Qetë qetë. Ja. Ku e kam atë? Ku është? Këtu është. Këtu është. I kam gjitha në për xhepa, kështu fut dorën, andaj nxirr dorën këtej. Kam në i gërqër me vete e gjeta ati në funda sa i ta qëto bishdo bi, do pre thonjë, thash, pre ma thonjë. Gjëra të qëti marëm. Po mbaron uj, kam vetëm gjusëm litri akoma edhe në këtë udhëtim pi shumë uj. Po puna ashtë, ti marrash. Ma bete të qëtë. Edhe, të bësh flucka, se jeta ashtë e shkurte për më, për mos bërë flucka. E? Si ju duken. Opa, opa, mos, mos. Ikë një tani se do i bëj jashtë flutkat. Uaf! Uaf!
Mirdita. Mirdita. Ç'kemi? Çabër. Si vjen punët? Mirë. Mirë. Shishko. Ç'bëni këthej? Këtë bëjmë qoban në dede. Qoban një sotë? Të lanë ti, ha? Jemë e kam të një jetë. E këtë tua, sa dhe në ke? 5 jetë. 5 jetë? Nga borqi. Nga borqi? E. Ku do vesh? Do vete njëra në Palavli. Të kush? Po do dalë njëra ti, kam sa njërës. Do e kja vash a vash, ku është Palavli? Ajo në cepë është ku? Ja, darës në kjafë, në cehe majtas. Na e kjafë a majtas atje, e? Zot veta, vesh tabela atje. E, mora vesh. Po lodhe i tërditën këtu, a kjush është? E gjë, po si e kalon kohën, se u se shti do të tërditën vetëm? Se se shti, mo? Po se shti do të, ja, kam ca lodra me vete, ca qëne, ca kube, ca këshu, po... Po sa do luash me atëm? Po që bën tërditën? Ja, më rri. Rri vetëm, o? Ua. Po të kujo vesh Palavli? Po kam një ditre vetë atje, ku di? Po këke? Po si njohë dhe u, ja, do marë mamin telefon, do thomë kë kemi në Palavli. Ne rrit me këmë, qështë? Ne, s'ka jo, do iki me këmë. Ika njerë, u. Ika, Gjani. Shëndër. Ajë, rrubë të mba. Ajë, bëthë mirë. Këte e drejt që nga Palavlia, pas malit atje, majtas. Mërdita, që kemi? Ku është qëndra këtu? Ja. A ti e lartë është? Ja da. Nga të kemi. Nga borqi. Nga borqi ato. Ashtë mbje me. Lala. Lala. Sa po erdhëm në fshatin e rallë dhe të bukur të Palavlis. Palavlia njëherë një kohë është nominuar për të bërë kryeqyteti i Shqipërisë. Aqë shumë veta ka. Ky shkaloj? Më tha, ai qobani, më tha që është kryetari i... Kërë e plaku i fshatit, këshu më thatë pak të në më gënjevë o gënjevë, këshu tha. Në total tha, se e pjota, janë 16 familje këtu që jetojnë tani. Më të shumëtit, kanë ikur, ka patur 18 njëherë një kohë, por kanë ikur. Edhe në 16 familje që ka, u kanë bërë nderin dhe u shtruan rrugën, e kanë bërë me asfalt rrugën nga këtu deri poshtë, është 500 metra rrugë. Edhe 16 familje këtu, ka dhe qëndër fshati, është një nga fshatrat më të mëdhenj të zonës. Që nga Bajkaj ku ishim poshtë, deri ande nga fundi ku do shkojmë ne. Bëhet nami, ja, kjo besoj, duhet jetë qëndra. Kjo është qëndra, ky sheshi këtu. Qërqizi njëherë e kohë ka kaluar këti. Shikojnë, kjo është qëndra e Palavlis. Qa sheshi Skënderbeu Tirane, budaje, shiko sirë. Shikojnë këtu, që është kjo këtu? Sektori i rehabilitimit social, që thot? Dhe programi mbështetje për Shqipërinë. Edhe Amerikanët se marën do të ndorëzim këtë morevesh. Ikim rrugës, e dolëm në anadhja të refshatit, marojë fshatit, ja që qëndra kja jo. Ja këtu, këtu ka qënë, këtu ka qënë hotel besër. Me 4 ujese, me 5 ujese e bunin do. Nga anë atjetër këtu, po bëjnë gara me makinë, dhejtë e filanit, se ditë kujtë janë. Andi. Po bëjnë e tym, jo vetëm janë dhejtë tu, po shiko, qështja. Sa herë shiko më dhejtë, duhet kesh mëndjen se mos ka. I hapa mori, i hapa rrugën, për na atë vete dhe u i ziu. Ja dhe dhejtë. Me! Sa dhe i ke, morusta? E janë sa...
Ca? Tash mos kishem shumë, na. Jo. Ç'bën? Mirë. Na jemi. Na borshi. Na borshi. E. Na spis. Lala. Lala. Ç'bën? Po dalin xhirot çop Palavlin. Kjo është qendra këtu. Po çka kanë gjë tjetër për të parë Palavlin, një gjë të bukur. Jo. E gjë. Po ku është bloku këtu? S'ka blok. Ku ka anë një të bukur për të parë, të thonë? Vata zinë. Me, hajta shumë një. Ska gjithë të taj zufria, po u dhe shumë. Ja, ka një rrugë këtej, ka dhe dy rrugë, pa mirë. Një rrugë këtej, një rrugë andë. Asuj nuk kam kumbush në këtë vend. Nga vapa besoj. Hollohet gjaku, edhe nga ecja shumët, edhe nga presioni lartë, edhe hollohen dhe muret e hundës, edhe bum! Ja bën? Puna që mbaroj uj edhe s'ka maskula, he? Pa mirë jam, mos u bëni merak. Ja, dorroj. E, ca ko, sa për të marruar emisionin, pas taj, shohim e bëjmë. Tani, do ikim në krye qytetin e radhës të Shqipëris, në një fshat tjetër që shpresojmë të ketë uj, po s'pa të uj s'kemi si e bëjmë, po shpresojmë të ketë, edhe është diku ande nga maj e malit, dhe e ka emrin Kopaçez. Kam seriosisht, Kopaçez e ka. Kopaçez. Me zë në fund. Jo, me ë në fund, se është femror, Kopaçez a. Që që Kopaçez ë. Ikëm, hajë. Erdhëm në Kopaçez. Këtë janë dy rrugët kryesore. Njëra është këtej, kurse njëra është nga ana tjetër. Kjo është shkolla, dhe bashkë me shkollën kjo është e qendra e fshatit. Si çdo qendër me emër, ka dhe një pemë të madhe, ja kjo pemë që shikoni këtu përpara. Jo ullin majtas, kjo përpara e kanë mbjellur që për 500 vjet të bëhet pema më e bukur e fshatit. Kjo që qendra Kopaçez. Mendova se do kishte më shumë. Ja ku të dhe shkolla atje të dera, mirë se vini në nxënës të dashur. Ka apo s'ka në nxënës, tani në 2019 nuk e di. Gjyshja ime, që thoni ju, është nga Kopaçeza. Kopaçeza është fshati madh me sa pashun, gjithë kjo pjesa këtej ka 80 shtëpi, që është 5 herë më shumë, se sa Palavlia që ishim shpare. Tani, gjyshja ime lindi këtu, dhe u rrit, e u martua në borsh, sepse njëherë një kohë po ishe njëri i mirë, i bukur, i zoti, martoheshe në borsh, kjo që e ëndra e vajzave atëhere, si që ka qënë, si që ëndra tani të martohesh me Johnny Deppin, atëhere ka qënë të martoheshe me njëna borshi, ha? Ha? Edhe ka njerës këtu, edhe fillova pyesja në fshat, kush është filani, kush është tu, si ma jam dhe mirë me emra, se s'më njohën si njohë, po pyeta më pyeten, edhe i gjeta, edhe erdha për një kafe këtu. Pastaj e vajta për një kafe të shtëpia tjetër dhe më ftuan te për darkë. Kështu që e vendosa të rri. Kjo në mes është motra e gjyshes. E. Djathas është djali. Po. Majtas? Majtas është djali. Po jo, nga ana ime. Ëh. E, po do herë. E, po si shohu ju, si ishe ti? Ëh, mirë. Kur jo, jo, s'ka gjë, kam fat. Kurse majtas nga ana ime është gruaja e vllajt. I thash në rregull? I the në rregull, tamam, jo. Mirë i thash. Gëzën, që është o mirë. Mirë, të kejë mirë e tia. Ja, unë mblodhëm në dark në shtëpi dhe po shikojmë emisionin tonë.
Ja daj u amenuse, daj u aj mamit. Ti ka qenë me pun shtet i pun fshat. Mirë bre, ti je më i matha u dhe dim shumë. Jam më i matha unë, po e kam jetuar largu. Po dhe u. Sa konë Delvin, një 4 vjetë, dhe një 4 vjetë në Tiranë, 8 vjetë. Edhe 3 vjetë u shtarë në Durrë, 11 vjetë. Po, dakor. Sa bërë këtu? Sa bërë këtu, ajtë sa bërë këtu. Ajtë në në një kalovarë në një pjesë të mirë të kohës. Një pjesë të mirë të kohës. Një 15 vjetë. O, më shumë. Më shumë. Sa më folë. Po folë se të merë kamera. Jo folë ti, jo.